Ndonse mes unioneve, studentore, ministrit e arsimit dhe disa deputetve, u arrit marrëveshje për shujtën studentore. Lëvizja Rezistenca Studentore për të njëjtën ka parlamentuar marsh. Përmes një postimi në Facebook thonë se nuk janë të kënaqur me rezultatin përfutimtar dhe vendime që janë marrë. Kërkojnë rritjen e shumës nga 120 në 150 denar për shujtën studentore, barazimin e shumës e bursave në përputhje me ndryshimin nga rritja e fundit e bursave, rinovimin dhe sigurimin e kushteve normale për banim në konviktet e studentve, planin afatgjat për formimin e qyteteve studentore dhe ndalimin e privatizimit të paralajmruar të konvikteve studentore, ndarje të fondit të mjaftueshëm për përjashtimin e studentve nga masat e qeverisë kundër krizës për racionalizimin dhe kursimin e energjisë elektrike. Agron Demiri, kryetari Unionit Studentor të Universitetit e Evropës Juglindore, thot se nuk e di kush e ka iniciuar marshin, pasi si pas ti, brëm të gjithë unanimisht ranë dakord për marrëveshjen e arrir. Demiri thot se disa student kanë pasur takime me deputet opozitar. Tu nuk dëgjova me kret kolegët e mi të parlamentet studentore, shohim se ka një prapavi politike, goxha të madhe dhe dhash zoti nuk do të dalin të vërteta ato se do të dalin në shërë se e keq përdorin drejten e të quajtur student me një ide dhe qëllim të caktuar pozitivisht për krejt studentët dhe kolegët ta. Ministri i Arsimit Jeton Shaqiri tha se sot përsëri ka pasur takime e përfaqësuesit e unioneve studentore dhe se të gjithë janë deklaruar se janë të kënaqur, por se punët do të vazhdojnë në këtë drejtim. Sot i kam pyetur studentët, ato janë të qëndrimit se janë shumë të kënaqur nga dakordësia të cilën kemi rënë mbrëmë. Ka pas edhe pika tjera, ditën më 17-in do të jemi bashkë me këtë Union të Studentëve për të diskutuar konviktet nëpër konviktet e studentëve në qytetin e Shkupit dhe gjithë lloj procedura tjera do të vazhdojmë në këtë formë të komunikimin midis tyre. Televizioni 21 kontaktoi me një nga studentët e Rezistencës së Studentëve. Ai nuk deshi të deklarohet para kamerës, por tha se janë organizuar spontanisht dhe se pjesërisht nuk pajtohen me marrëveshjen aktuale. I njëjti siguron që marshi nuk ka prepavi politike dhe shton se është i hapur për të gjithë studentët. Përndryshe, pas takimit të mbrëmshëm në kuvend, ndërmjet përfaqësuesve të kuvendeve studentore, deputetëve dhe ministrit të Arsimit dhe Shkencës Jeton Shaqiri, ku ishte i pranishëm edhe kryeministri Dimitar Kovacevski, u ra dakord që studentët të marrin subvencione për shujtën e studentëve sipas kushteve të vjetra dhe deri në mars një grup pune të gjej zgjidhje sistematike për një ligj të ri. Ishin shqyrtuar edhe aspektet të tjera të standardit studentor mbi të gjitha përmirësimi i kushteve në konviktet e studentëve.